Jemi në një prej ambienteve të agjensisë lajmeve 77 News. Pranë meje është Julian Ajazi, 20 vjeçari nga Fushkruja, i cili ka fituar 777 euro. Pasi është fituesi i çmimit të parë në konkursin No Comment 2012, bëhet fjalë pikërisht për muajin korik. Atëherë Julian, pikë së pari të përgëzoi, ke fituar çmimin prej 777 euro. Fotoja që ju ka dhënë ju pra këtë çmim, cila është dhe si ka qenë momenti, pra ku e keni fotografuar vë din na tregoni diçka të veçantë pram. Kjo është një foto e bërë në Bërditën e Sarandës. Kemi qenë në ekskursion me shokët dhe pash më tërhoqë ambienti dhe kështu që pendoa ta të bëja një foto. Dhe pasi jam i apasionuar mbas peizazhit të natyrës dhe pendoa ta provoj një foto, bëj një foto. Ne ta postojmë në agjensinë e lajmeve 77 News. Po. Nuk e di si jeni informuar që ekziston kjo agjenci lajmesh dhe mbi gjitha që ekziston një konkurs i tillë, i cili ofron pra i ofron të gjithëve, të gjithë ata të cilët janë të apasionuar mbas fotografisë apo edhe videove, ti postojnë pra në këtë konkurs. Shokët e mi më than për këtë faqe, pasi than zhvillohet një konkurs dhe është shumë transparent dhe më sugjeruan që të postojnë një foto, pasi edhe ato e dinë angazhimin tim me fotën që jam shumë i apasionuar dhe kështu që më than ta provoja dhe ndoshta mund ditë shpallësa dhe fitues, si që shpallësa. E prisnit që do të fitonit? Me thënë drejten, jo, të lëprisja, po të këti. Në mëndin e parë që morët dhe vesh që ju ishet fitues, si reagohat? U abitë të një reagim të momentit? Më thënë shokët në telefon, unë isham kafe më fakt dhe u gëzoha shumë. Ndërkohë një pyetje tjetër që më lind në këtë moment është pse pikërisht Saranda? Ju e thatë jeni apasionuar mbas fotografisë, keni fotografuar shumë ambiente, zona, vende, njerëz, thatë çdo gjë ju që ju bën përshtypje e fotografoni. Pse zgjodhët Sarandën për ta postuar pikërisht në faqen e No Comment 2012 të agjencisë 77 News? Ndoshta kjo ishte foto që më tërhoqi më shumë dhe mbindi më shumë se kjo mund të ishte një foto shumë konkurruese dhe ndaj tjerëve. Ndërkohë pyetja fundit, edhe pse tashmë i keni në duar 777 euro, si do t'i shpenzoni? Nuk e di, më thënë drejtën, në akoma se kam penduar, po besoj se më një, nuk e di, për momentin do të flasat edhe më atët prindrit, dhe ndoshta, nuk e di, të shofim. Si duken të tila konkurse, sidomos për ata të rinjtë të cilët janë të apasionuar mbas fotografisë, ju shtyn të jeni më aktiv në artin që ju dëshironi dhe bëni? Po, pa tjetër, fotografia bën pjesë tek artit dhe kjo është një shtys shumë mirë për të rinjtë që ta zhvillojnë akoma më shumë fotografinë dhe shumë qëre tjerë që kanë të bëjnë me artin. Atëherë unë të falenderoj që ke qenë aktiv në 77 News dhe mbi gjitha që ke qenë pjesëmarrës në këtë konkurs. Unë t'i dhuroj zyrtarisht këto para pra 777 euro dhe t'uroj që të vazhdosh me këtë pasion dhe të shty akoma dhe më tepër të sjellësh gjëra të bukura. Ndërkohë të nderuar shikues, ju ftoj dhe ju t'jeni pjesë, t'jeni aktiv në 77news.al. Aty do të gjeni pra të postuar të gjithë informacionin për No Comment 2012. Mund merrni pjesë nëpërmjet fotove dhe videove tuaja dhe pse mund t'jeni dhe ju si Juliani fituesi 777 euro, ndërkohë që ka 77 fituese të tjerë me 77 çmime.